pensionistët nuk kanë qenë kur prioritet i Edi Ramës. Sepse në vend që turiste pensionet dhe të garantonte shëndetësin falas, si që u apremtoi, rilindja bëri pikërisht të kundërtën. Sot, të gjithë pensionistët në qytet dhe në fshat ka nevojë urgjente për rritje reale të pensioneve, për heqjen e 20% të VSH për ushqimet bazike. Edi Rama është krenar që vjedh pensionistët me incinerator, koncesione dhe tendera, ndërkohë nuk bën asnjë rritje reale pensioni. Programi shumë serios i Partisë së Lirisë për pensionistët u jep sot një përgjigje shumë të fortë dramës sociale dhe ndryshimit të jetesës së tyre.